Zëdhënësi policisë rajonale në Prizren kapiten Azir Berisha bën medije se dy ditë hetues të stacionit policor Veriu në Prizren i kanë sekuestruar tri armë të ndryshme me tri raste të veçanta. Rasti i parë ka ndodhur me datën 20 mars në një pikë kontrolli në rrugën Ugë Bityqi, me që rast janë siguruar informacione se një i dyshuar posedon një pushkë gjahu ilegale në shtëpin e ti në rrugën Elbasani në lagjën Bajramcuri. Krim teknika kanë sekuestruar armën me 26 fishek, po ashtu dje në fshatin Lubisht është sekuestruar një pushkë ajrore e cila nuk posedonte leje për posedim. Ndërkaq pak më vonë në rrugën Besim Shala, tek një imitur është sekuestruar një kalashnikov i cili është gjetur në pronën e të dyshuarit. Në tri rastet të dyshuarit janë intervistuar nga policia, ndërsa me vendim të prokurorit të shtetit të dyshuarit janë liruar.